Ata ishin zotuar të zbatonin amanetin e të parëve për të ngritur një mur të lartë e të fortë, por diçka i pengonte punën. Muri që pritë ditën ishte mbi natën dhe kjo fat i tij ishte përsëritur herë mbas here, por vlezërit nuk dozoheshin dhe një ditë pyetën plakun e mëtur se ju shën muri. Që muri të qëndroj, i tha plakun, ju duhet të sakrifikoni një nga vashat tuaja, duhet të amurosni të gjallën në mur të kësjellës një nga tre punata që nesër do vit ju sjellë bukur. Pastaj keni për të marrë se muri do të zërvën e do të qëndroj jetë më. Por jo për të qenë të drejtët, i tha i, linëni besa e beso e vashave, mas kjo rëfeni, lani fati të vendës fatë zezën. Kështu bëvë praja, besa se zdoj rëfeja zjo vashës time. Edhe unë ja besa se zdoj rëfeja zjo vashës time. Edhe unë ja besa që më dhe rëfeja zjo vashës time. Ikim tani se në zurin ata. Erdi kod
gjyqëri buka vëllezërve dhe si çdo ditë gratë po bëjnë përgatitje. Mujtuse madhe, ku je moje uruar? Ullona, më sillve e për tjente. Ja, ja, erda. A, shme gatimet më bërë, amina, mi jam të ngrosa e vetë shishme. E nuk që i bërë për flutur, për më që e vogël, ku është? Erda, më në erda, isa të durimi e më shuaj të fesë. E në shau të fesë për trima. Dhe duhet, më e flutur, po të djallin, ku e le? Në gjumë është në bukur, e po jakon a i li e dreka. Nuk më duke që ka një në gjumë shtë në zjarë. Pripi e në ufe madhe, se pri të kojnë pashtu. Mera, e po shko pashin e kështë të prea. Re, e pja fashë të këtë djallë të është djembe. Për besë të jam së më në mëjnën. Nuk mundem, po që dhe jam po duke të shikimi më është tërsuar. Të përgjëroj, ma kush se këtë mundins. E po mirë pra, në ati bukët më nëse mesme. Edhe u sa të mbarë të qoftë. Për gjithë qef do shkoj me nënë për sot ka një halë të ma, babi ti mi ka vdekur një mikë zemër dhe do shkoj të angosholoj pikëllë i mi e ka mundur të gjojnë. Ka 3 ditë e 3 natë që nuk qohën dhe shtratë. Të shkojra në qofshin. Faleminderit. E po sot të mbete ty kjo puna me nëse vogël. Na, me dhe pulkon e dhe u sa të mbarë të qoftë. Po shtë pa për ti unë të kanë hajtë e gjallit të kanë koshin të kështë të gjithë Nisu pa me rako këna, që djallin të shikojnë ne. Dhe rëndere të koka sot i vishti. Shko pa me rako. E po shkoj pra. E jani mëse, e jani breda, me e njës djallin që po që djeli. Vëllë e zrit të rinë të trishtor e prisnë fatë zesën. As kur që bëni duart për punën. E të gjithën banin sëto nga rruga. Hyri heshtë në bujtë. Kështu dhe shpati kështu dhe zbërë. Mirë dhe theu vëllajma, shpati si dalim do për para, i rëndësishme është të qëna amën, amaneti në vetë dhe të bërë. E të bërë këtë mërë më të lartë e të lartë. Dhe dhe ti një fjallë vëllajma, pëse heshtë? Se s'kam shqit e shtërë vëlla. Trimo, trimo, të nga mbarë në qëtë. A pak i zi. Si një që më shqit e kështu dhe në fisni? A pak i qo që jo përë. Ba e vetë vëlla. Ki kështuaj, do të se ma këmbojnë e mure? Ti pas ke lindur në ti të të zezë më kuna ta jonja. Pse? Ne kemi bërë me pjallë, sa e nusë që do vijë sot të nasil bukën, ne do e morosit të gjallë në mund të kështjelës. Po pëse duhet kjo kuna? Mund që të shërëj, mund që të shërëj, kërkon se sakrifis njërë nga nusë e tonën. Kështu në mësoj e pjallë këtë i tërë, edhe ty të rashorti. Ahoj nusë ja i me i gjo. Më qërim zë të këtë që ka të mërë mua, që do se ju e të këtë të mërë në të një një përësi, se në djafë në një ashtë. Që do se djajtë se nga të fokë, do në djafë në një ashtë, që ta në dafën për të qaj, të më në djafë në një ashtë, që ti të ndjefin dhe gjyri në djafë në një ashtë, që ti atë pisa e të marrë në djafë. Të pikoj në lotët e nërës më bëjnë e sajtë e i birë rritë, juftoj e trimonë.